Përshëndetje dhe dashur nxënës të klasës së 5. Sot në lëndën e gjuhës shqipe do të zhvillojmë mësimin e ri. Tema e mësimit: shumë njerëz, shumë ngjyra. Rezultatet e të nxënësit. Nxënësi lexon tekstin duke mbajtur shënime për fjalët e reja dhe fjalitë që i pëlqejnë, tregon llojin e tekstit duke treguar disa nga karakteristikat e tij, demonstron të kuptuarit e përmbajtjes së pjesës, diskuton rreth mitit të krijimit të racave njerëzore, të dhonë hyrjen, zhvidimin dhe mbydhjen në tekst, kryon nga një fjali për mbelse për se cilën prej pjesve, gjykon se njerëzit pavarësisht racës, ngjyrës, etnis, janë të gjithë të barabartë. Le të shohim tekstin, pra shumë njerëz, shumë ngjyra. Në tekst, shohim disa njerëz me gjeni, raca, etni të ndryshme. Pasi të lexojmë tekstin me kujdes, do të vini re mesazhin që përcjell ky tekst. Ky tekst përcjell mesazhin që të gjithë njerëzit, edhe pse janë të ndryshëm në ngjyrë, zakone, etni, tradita e të tjerë, ata janë të gjithë të barabartë. Pas leximit të tekstit, shikoni fjalët e reja: katastrofë, shkatrim i madh dhe tërësor. Nëse keni fjalë të tjera të paqarta, i nënvizoni dhe i diskutojmë ato së bashku. Pastaj kaloni në rubrikën lexoj dhe kuptoj, të cilën do e plotësoni në libër. Në rubrikën analizoj dhe reflektoj, përgjigjet do t'i jepni në fletore të klasës dhe në fund do të shkruani në fletore të shtëpisë. Dadhoni ngjyra të ndryshme, yrjen, zhvidimin dhe mbydhjen e tekstit për secilën pjesës. Shkruaj nga një fjali për mbledhse. Pra, ne dimë që çdo tekst ka një yrje, një zhvidim dhe një mbydhje. Për secilën nga këto, ti do të shkruash një fjali në fletore të shtëpisë. Pra edhe njëherë, cili është mesazhi që na përcjell ky tekst? Ka si qëllim të na përcjell mesazhin që të gjithë njerëzit, edhe pse janë të ndryshëm në ngjyra, gjini, etni, tradita e të tjerë, ata janë të gjithë të barabartë. Ky pra ishte mësimi për ditën e sotme. Faleminderit.